Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Sëmurët pasagjeri shqiptar avioni nga Zvicër bën ulje emergjente. Këtë të diel, një avion i cili ishte nisur nga Bazeli dhe që kishte destinacion Prishtinën, kishte bërë një ulje emergjente në shtetin Helen. Aeroporti i linjës ajrore duhet të bënte një ulje emergjente më njëherë pas ngritjes pasi njëri nga pasagjerët ishte sëmurë. Por në vend që të ulën në kryeqytetin e Kosovës, një orë gjysmë më vonë, avioni bëri një hark dhe u kthye në Basel. Arsyeja ishte urgjenca mjekësore një pasagjeri shqiptar nga Kosova që detyroi pilotin të kthehej prapa. Aeroporti shkroi se incidenti nuk kishte ndikim të mëdhenjshëm në operacionet e fluturimit. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.